Me terminalin e ri të aeroportit ndërkombëtar të Prishtinës Adem Jashari është inauguruar fluturimi I parë Zagreb-Prishtinë-Zagreb. Përfaqësues të qeverisë së Kosovës dhe asaj të Kroacisë kanë vlerësuar se rihapja e linjës ajrore është rëndësishme për fuqizimin e marrëdhënieve miqësore mes dy shteteve. Ky është fluturimi I parë Zagreb-Prishtinë-Zagreb, I cili u realizua sot. Në ceremoninë inaugurimit u tha se rihapja linjës ajrore Kosovë-Kroaci, e cila I ka munguar të dy shteteve, është rëndësishme edhe për qarkullimin e dy popujve, e që do të ketë efekt edhe në aspektin e zhvillimit ekonomik. Është një ditë shumë rëndësishme për shtetin tonë, që sot po fillon linja ajrore Zagreb-Prishtinë-Zagreb, linjë ajrore e cila I lidh dy shtetet tona mike, e cila është jashtëzakonisht rëndësishëm për qarkullimin e dy popujve tonë edhe përmes linjave ajrore, linje cila na ka munguar. Kjo do të shërbej shumë që edhe të lidhen bizneset tona të dy shteteve. Si për sektorin ekonomisë dhe ata ajror, kjo linjë është shumë e rëndësishme dhe besoj e shpresoj që kjo linjë nuk dhe të ndërpritet ashtu si që ndodhi në të kaluarën. Kjo është një tjetër hap për para ndërmjet tregtimit ajror dhe bashkëpunimit të qeverisë Kosovës dhe Kroacis. Ne jemi shumë të lumtër që kjo lidhje ajrore do të ndikoj në partneritetin e mëtejmë. Linja ajrore, e cila është rihapur sot Zagreb-Prishtinë-Zagreb, do të ketë tri fluturime në javë të hënave, të mërkurave dhe të shtunave.